Përshëndetje, unë jam Bulza, domethënë ekipi jonë gjatë hackathonit dy ditësh ka zhvilluar një ide që përfshin një program që do të rritë efikasitetin dhe profesionalizmin e inspektorëve. Programi ynë mundëson digjitalizimin e proceseve të inspektimit, më konkretisht inspektimet, procesin e inspektimit, dokumentacioneve dhe komunikimeve të brendshme. Ky program është i bërë që të mundësojë transparencën mes inspektoratit të komunës dhe komunitetit tonë. Me këtë program ne ofrojmë transparencë, mbështetje dhe një kontribut ndaj shoqërisë tonë. Merim, faleminderit që ishe pjesë e emisionit tonë. Ne ju urojmë sa më shumë suksese, sa më shumë nxënës, talenta të rinj në lidhje me kodimin, sa më shumë çmime të mëdha nga ana jonë, edhe shëndet sa më shumë keni. Faleminderit gjithashtu që ishit pjesë dhe na vizituat në shkollën digjitale. Ne ju mirëpresim gjithmonë këtu tek ne. Shpresoj të kemi sa më shumë suksese me nxënësit e shkollës digjitale dhe të arrijmë sa më shumë rezultate dhe të zhvillojmë sa më shumë projekte që nxënësit e ty, tonë të tregojnë domethënë aftësitë dhe njohuritë të cilat i marrin tek shkolla digjitale dhe të dallohen në në qytetin tonë ose edhe në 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 shtetin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë.